Misioni i vëzhguesve të OSBE ODIHR-it publikoi sot raportin përfundimtar të zgjedhjeve vendore të 21 qershorit në Shqipëri. Raporti ripërshtrit një ndër përfundimet paraprake sipas së cilit politizimi i vazhdueshëm i institucioneve shtetërore minoi administrimin efektiv të procesit të zgjedhjeve. Raporti vënë në dukje zbatimin jo të plot të ligjit, dyshimet për trysni ndaj votuesve apo blerje të votave, si dhe kritikat ndaj vendimarrjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Njofton nga Tirana, korespondenti ynë Armand Mero. Gati një muaj e gjysmë pas ditës së zgjedhjeve, misioni vëzhguesve të ODIHR-it publikoi sot raportin përfundimtar për procesin e 21 qershorit. Dokumenti i prej 36 faqesh i bën një analizë të thellësishme situatës që gjatë fushatës deri në përfundim të procesit të numërimit dhe shpalljes së rezultateve. Ai rimer përfundimin e vëzhguesve në deklaratën e tyre 24 orë pas zgjedhjeve, sipas të cilit teksa ka patur një zgjedhje të dallueshme mes një sër kandidatësh dhe drejtë themelore të shprehjes u respektuan politizimi i vazhdueshëm i institucioneve shtetërore minoi administrimin efektiv të procesit të zgjedhjeve. Përgjithsisht dita e zgjedhjeve është vlerësuar pozitivisht, por u vënëre disa raste të votimit në grup dhe pregullsi të rëndësishme procedurale. Vëzhguesit theksojnë mungesën e vullnetit politik të partive shqiptare për të zbatuar legjislacionin zgjedhor. Pavarësisht disa mangësive, kuadri ligjor mund të siguronte baza për zgjedhjet demokratike, megjithatë partitë kryesore keq përdorën kompetencat e tyre të gjëra dhe përgjegjësitë brenda administrimit zgjedhor dhe u mungoi vullneti politik për ta zbatuar atë efektivisht. Kjo e kombinuar me politizimin e institucioneve të përfshira vazhdoi të minoi zgjedhjet, shkruhet në raport. Kritika të forta vëzhguesit kanë ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. KQZ përgjithsisht operoi haptazi, megjithatë natyra e politizuar e aktivitetit të saj çoi në vendimarrje të parregullta që minuan besimin publik sa i përket pavarësisë së administrimit zgjedhor, vlerëson raporti. Vëzhguesit vlerësojnë përgjithsisht pozitive fushatën, duke vënë në dukje megjithatë se pavarësisht zbutjeve të toneve u vazhdua me akuza dhe përpjekje për të diskredituar kundërshtarin. Raporti vëren se pati dyshime të përhapura për trysni ndaj votuesve, të cilat së bashku me shembujt e vëzhguara ditën e zgjedhjeve ngritën shqetësimin mbi mundësitë e zgjedhësve për të shprehur votën e tyre lirisht, ndërsa theksohet se akuzat për blerje vote vazhduan duke përfshirë të gjitha partitë mëdha. Raporti megjithatë thekson se partitë politike nuk i përdorin mekanizmat e ankesave për këto shkelje të fushatës dhe sugjeron një angazhim konkret dhe të besueshëm të tyre për të luftuar këtë fenomen. Në përgjithësi, dita e zgjedhjeve shkoi në mënyrë paqësore në të gjithë vendin, edhe pse tensione në vor, thekson raporti. Gara për kryetar bashkie në këtë njësi përmendet mtesi veçanërisht e ashpër dhe me akuza për kërcënime të rënda nga LSI-a. Edhe numërimi u vlerësua përgjithsisht pozitivisht, ndonse nuk ishte plotësisht transparent dhe procesi u zgjat në shumicën e rasteve për të afatit ligjor. Mënyra si ishte konceptuar fleta e votimit, thekson raporti, ofron mundësi që të bëhet lidhje mes fletë votimeve të plotësuara me votues të veçantë, gjë që nuk siguron fshehtësinë e votës. Raporti bën dhe rekomandime për ndërhyrjet e nevojshme, janë 23 të tilla, një numër më i kufizuar se ato për zgjedhjet e mëparshme. Për zyrën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.